Çka të që ka ndohë, bon e fort mi i ka ptejkë. A ka qysh kjo më bon të bon të tiri, në unë atha që pas ke bon mëre? Të fajtë e dhe. A ka pas kontrol teknike që kërë mërë? Jo, ku jo më arë, i shpesho pëllet për letë së pëtyrë. Përveç për penale rrezikimit trafikut publik nga neni 370 paragraf 8. Lidhën me paragraf 1. Ndoshta nuk e kam falë edhe familjes. Ndoshta nuk e kam falë. Jam ka jam dorë ja për kërkim falë. Jo, ti nuk mundesh më mësu çfarë bëu. A pranën fajsi për veprën penale rrezikimit trafikut publik nga neni 370 paragraf 5 lidhën me paragraf 1. Në e parë një aksidin në një nuk jam ka të pysë për aksident, për fajsin, për veprën penale, qështë është e përshkume në këta kuzi. Nuk e pranoj fajsin. A pranëm fajsin për veprën penale, mos dhënja ndimes, personit e lënduar në fatkeci trafiku, gjanin e 374, paragraf 3. Jurë. Në zërat, në për që akuzosh? A pranëm fajsin për veprën penale, për cëllën akuzosh? Se parë dhe rikë këj fali familjes, e në temë dhe familjes, pari kë këtë stafi gjukus. Nuk e përnej fajsin. Ka për ndjes për agimin tim pa dash që për duni më më kuptu si jem baba i. Mirë po me prej për në zemër, kur ju i pyte të pandehurit, se a e pranon i fajsin, deklaruan me fjallin një, që ka kërkun falje për në për një vepër se se ka ndonë? Nuk ma është thonë kur gjo, por ku mendu që ka ndonë një aksident, ku mendu që Flordioni është ende gjallë, kur kom shku në shpi, kur kam shku në shpete? I kom të regu brosni me nanës e ti. Qka të që ka ndohë, bënë e fort mi ka vtekë. Pastaj ka ardhë zëdhenës policisë, se pejës. Pastaj ka ardhë? Pa ditë gondë. Dhe më ka thonë që ka ndohë vetë aksident. Kuri ki kuptu? Vetë aksident? Vetë aksident e kam kuptuar? E kom kuptu dikun ka ora 5-6 në mbrëmje. Kur në mjetët e informimit ka dalë, se ky është kamionit cili ka shkaktu aksidentin e klinë. Të martën, në mbrëmje me thret komandant të policisë e klinës, Ragi Bitiqin, dhe më thëtë se shkaktari i aksidentit është në zonë. Pa avarimet, a? Pas telefonatës policit Ragi Bitiqin, të natën zëtri gjyqtarë komendu që ti pranojnë varrit dhe të varrit të afalë gjatë. Ditën e varrimit, mësi jemi përgatitë për këtë, djali nuk ka qenë i vetëm. Por thëtë ma e keqë është se personit tjetër është baba i ti. Atë ka kërkun dhe e akuzuar i arton dhe një remorë kjo? Nga të e dhe po më e që të përgjit remorë kënë, se këmë dhe e dhe e nërë në qëtu në promje, të ndroa për jorën me kamion, e dhe e në shku, gjithë të shpjes dhe vetë atje. Dhe zire? Dhe zire shku me kërë. Sa ditë para aksidentit, ta kanë kërku dhe e kanë marrë i dhe? Ma kanë një 30 ditë. A ka pas registrim që kërë i marrë? Jo. A ka pas kontrol teknike që kërë i marrë? Jo. A ka qene kontrol teknike? Ja, sa nga fillet e vonë e marrë më, edhe e kanë ditë edhe i kënë të regu. E këshyra, e papa e marrë kuva, bagje, një e canë në për mu. Edhe ku shkova në Lozhan, ku më vendjali jam. Po, tha që, tha përgjitja tha ku ka e teshë në tha që të tira konë. Edhe i tha shumë nërmën pas i krisht tash përgjitëm. Tha e kemë kohë një stup, tha bagje e nga rguf këtë poshtë edhe e kemë pop një stup, tha e ta rrugëllaj. A e ka tregu për aksident? Jo, se vëgjim. Vëtë onë vëtë njështë të përmarvesh, jem shkun me në gjesë me mërë dëbo. Ku jem marë, i shpesho këtë për letë këty. A ka qysh ku jem konë dikun të iri, në unë atë që pas ke vomëre. Të fajtë e dhe thëmë si. Në të shsanë më shkonë ka ndohë, dhe kanë njëmë, një në Bërgjani. Tha një policë, një ka dhe policisë. Me qitru policë, tha e konë, tha ti anine, tha me remarkën me ikonë me to, tha shjo, se lëtë, se u konë shri që të ditë kja me. Tha me në vjeti policia, tha e kja pujnë, tha shpohën.